Kur ka marrë eventet e para në drift, eventin e parë që ka marrë, të ndje kisha përfundu makinën të nesërme në shkova në drift, edhe nuk e dija ku është makina me defektet, me zonat, edhe jep të defekt pas defekti. Tre evente nuk kam arrit t'i përfundoj dot garën deri në fund, sepse më jep të defekte. Se sa e kisha ndërtu, kisha shku dhe. Po, atë ka ardhë kesh? Po, kesh gjithë tani, se kisha bo mund 2 muaj para, që ta ndez gjithë ditë para eventit, edhe... Po, është pjesë e garës, duhet me prit defekt dhe gjitha. Pa, tjetër, me sa ecën ti në orë dhe kthesën me sa e merë në orë? Aty, të ky event i fundit, kam qenë me full power, ka qenë 363 kuaj fuqi, kam arrit më shumë 130 në orë. Distanca është, jes sekundisht shumë e vogël, po kthesa pastaj është... Kthesa, pastaj mbi e shpecia në kthes, mund është mu fut me dytin, me tretin, mund është mu fut 50-60 në kthes, po t'ajo pjesa gjatë, këtu të kjo pjesa gjatë, këtu është makinë tjetër, për që kemi qenë dyshe. Të pjesa gjatë ka arritë 130 marë.